Përshëndetje. Sot do të marrim një temë në cilin do të flasim në gjuhën shqipe për shkrimin e drejtë të fjalëve mohuese. Dhe fjalët mohuese që do të mësojmë të shkruajmë ato saktë dhe drejt në gjuhën shqipe janë askush, kurrkush, asnjë, asnjëri, asnjëra, kurrkund, kurrgjë. Kemi ndeshur këto fjalë dhe i përdorim ato për shembull në fjalit tona, në të përditshmen tonë dhe në menaxhimin strukturor të tyre. Kemi mësuar dhe dim që janë fjalit pohore, fjalit mohore dhe pjesët përbërëse të tyre dhe tek janë fjali mohore, pa tjetër që në to përdoren fjali mohuese, që i japin atyre veprimin dhe menaxhimin e kundërt. Pra fjalit. Fjalit mohore dhe pohore janë pjeset përdiqme së gjuhës tonë, por tek ndalëm ke fjalit mohore i kemi. Fjali mohore të plota dhe fjali mohore të pjeshme. Ajo që ka do të marim dhe do të shikojmë me kujdes në fjalet mohuese të përdorura shpesh, përdit, në strukturat tona të teksteve, në strukturat tona të folurit të përditshëm dhe bashkëbisedimit. Ne themi shpesh fjalë mohuese si nuk. Tek shkruajmë përdorim dhe kthejmë fjalit në mohuese tek përdorim son me apostrof, do të përdorim tjetrën mos. Dhe mos është ajo fjala që na jep orienton dhe menaxhon në strukturën e rregullave, mos e kryej këtë, mos e bëj atë, pasi kjo nuk duhet menaxhuar. Jo. Edhe jo është një fjalë mohuese. Një fjalë mohuese e cila tregon që jo, unë nuk do të vim aty tek e fundit. Nëse dikush ju thotë që a do vish me mua të luash, juve si voglush, mund të thonë jo, nuk do të vi. S'bë gjë tjetër veç se kthyhet një fjali pyetëse me një fjali mohore. Pa. Është fjalë mohuese. Pa ty. Pa diçka që të jep rëndësi. Dhe sërish të është një fjali mohuese, fjali dhe fjali mohuese. Asnjëri. Gjithkush është një fjali pohore, për shembull, gjithkush kërkon të luajë me mua dhe është një fjali pohore. Por tek themi asnjëri nuk kërkon të luajë me mua, nuk kemi bërë gjë tjetër veç se kemi përdorur fjalën mohuese asnjëri në krijimin e një fjalie mohore. Kurrë. Unë kurrë nuk do ta bëja këtë veprim. Dhe është një fjali mohuese, të cilit po të ishte një veprim e gabuar, do të ishte shumë mirë që ju betoheni dhe merrni iniciativa për mos ta bërë. Askush nuk ka ardhur në takim. Keni shkuar se keni lënë takim me shokut për të luajtur lojën e radhës, dhe në momentin që ju këmbrini, hedhni sytë në ambientin ku jeni dhe thoni me vete, në formën e një monologu, bo, askush s'pas ka ardhur. Por tek e keni shprehur këtë ndjesi, nuk keni bërë gjë tjetër veç se fjala askush është një fjalë mohuese dhe keni përdorur atë në mënyrën tuaj të bashkëbisedimit me veten. Kurrkush. Kurrkush nga ju të dashur voglush, nuk duhet të jeti pa lumtur. Unë futa një fjali sa mohore, por sa dhe të bukur, duke i thënë që ju të gjithë duhet jeni voglush të lumtur. Ose, asnjëri nuk vjen me mua sot. Për të shkuar në shtëpi se duan të vazhdojnë lojën. Ti je një fëmijë i përgjegjshëm, mbaron mësimin, zgjedh të shkosh drejt në shtëpi, kurse shokët e tu të ardhur pranvera, kërkojnë të rinë dhe pak të luajnë në veprimtaritë e tyre. Dhe të shtua me vete, asnjëri prej tyre s'po vjen për të shkuar në shtëpi. Si do të kishim dhe do të menaxhonim tjetrën asnjëra dhe tek do të ishte gjinia një vajze, ajo do të thoshte asnjëra nga shoqjet e mia nuk erdhi me mua sot në stërvitje, ose kurrgjë. Ke marrë ndonjë gjë në sirtarin tim, mund të të pyesi motra ose vllai, dhe ti i përgjigjesh me një fjali mohuese dhe duke përdorur në të fjalën mohuese. Kurrgjë nuk kam marrë në sirtarin tënd. Pra po të shikoni me kujdes, unë nuk po bëj gjë tjetër veç se po krijoj dhe situata të tilla të dialogjeve apo monologjeve personale dhe ndër personale tek boni me miqtë, motrat dhe vëllezërit tuaj. O, kemi fjali pohore, dhe fjali mohore. Pra thënë ndryshe fjali pohuese dhe fjali mohuese. Fjali të cilat në një farë mënyre xhbojnë. Në fjalit pohuese, fjalët pohuese të përdorura në fjalit pohuese do të ishin gjithandej, të gjithë, gjithkund, gjithkush, kudo, ngado, dhe këto nuk janë gjë tjetër veç se fjalë pohuese. Për shembull, gjithandej ka gjelbërim se kem ka ardhur pranvera. Të gjithë së bashku do të arktohemi sot se është një ditë e bukur, gjithkund ndjen aromën e luleve. Gjithkush nga ne është i lumtur, tek shikon këtë mrekulli natyrore, ose nga do të hedhësh sytë
mrekullohesh. Kudo që shkon, lumturohesh. Pra nuk bëra gjë tjetër, bëra një rrëfim të bukur duke i përdorur të tëra fjalët pohuese si pjesë veprimtarisë së arktimit tuaj në një park të bukur të qytetit në kontakt të këndshëm me natyrën. Por te kemi fjalë pohuese, ne kemi dhe fjalë mohuese. Dhe fjalët mohuese janë askush, askund, kurrkush, kurrkund, asnjëri, askënd. Të ngre një tekst me fjalë mohuese, po du të ngre ore sepse dhe ato janë pjesë e gjuhës tonë dhe veprimtarisë, por mos u trëmni nga teksti. Askush nuk ka ardhur në takimin e sotëm dhe askund nuk po shoh njëri të jetë prezencë në të. Kur kush nuk më tha që nuk do të vinte më parë? Kur kund i hedh sy gjithandej por nuk po gjej njëri? Asnjëri s'po më bën asnjë telefonat të më thotë nëse do të vinte apo jo në takim. Dhe askund nuk kam ku vete, do të kthehem në shtëpi. Takimi nuk u zhvillua. Pra është një fenomen që ju keni lënë të tërë së bashku në rjetet tuaja, në grupin tuaj të vogël, si miq qoftë në WhatsApp apo në Viber. Keni thënë që sot në orën 4 ose në orën 5 mbasi të kemi mbaruar detyrat, takohemi tek sheshi përpara pallatit ose tek parku në lagjën tonë dhe do të luajmë një lojë. Do të luajmë një lojë por tek ai më i përgjegjshëm ose ajo më e përgjegjshme ka shkuar në takim. Në vendin ku ju takua do menaxhuat me strukturën, nuk ju gjeti. Dhe që bëri? Bëri një veprimtari dhe ngriti një tekst me fjalë mohuese të përdorura sakt dhe të shkruara këndshëm në letërsinë dhe gjuhën shqipe. Do të kishim që, kur fjalët gjithë dhe kur bashkohen me fjalë të tjera, pra i bashkohen fjalëve të tjera, çfarë bën në këto fjalë? Ndodh një dukuri e çuditshme gjuhësore dhe tepër e bukur. Bieja në fund të këtyre fjalëve dhe ajo tek bie, ra, mos mendoni që ra në tokore, jo, po bie ikën si fjalë gjuhësisht dhe nuk shkruhen, kjo quhet bie, pra kjo quhet ra, nuk shkruhet në vazhdimsin. Dhe këtu tek them nuk shkruhet, ne do të marrim disa veprimtari të shkrimit të drejtë të këtyre fjalëve mohuese në lingvistikën dhe gjuhësinë shqiptare. Dhe do të kishim me kujdes që gjithë është një fjalë e vetme dhe andej gjithashtu, por te krijohet një fjalë tjetër në përbërje të këtyre dy fjalëve gjithë plus andej, është gjithandej. Ku është oja, ma gjeni pak? Oja qëndron tek gjithë, por tek bashkohet me andej. Nuk ka o. Ndo njëri nga ju, deri sot mund ta ketë shkruar gjithë ande i bashk, por nga sot, premtomëni, që nuk do t'a bëni më. Nuk do t'a bëni më se qoftë unë dhe qoftë mësuesit në përklasa, po ju thonë që oja bie në fund të fjalës gjithë dhe shkruat gjithë andej. Pa ka rastet të tjera, normal që ka rastet të tjera dhe njëra ndër fjalët e tjera është kush. Përsërisht gjithë dhe plus kush. Dhe kur themi gjithë plus kush, çfarë është? Është gjithë kush, është gjithë kujt. Pra kemi anë tek krijohet fjalë zare? Jo, oja nuk është më prezent. Për shumë nëse do të kishim erdhën të gjithë në takim, ose një fjalë tjetër, kush erdhi në takim? Por nëse do të kishim të përbërë të plot fjalën e re, do të kishim gjithë kush erdhi në takim. Dhe si thash gjithë kush, jo, thash gjithë kush. Dhe kur thash gjithë kush, është pjesë e takimit, oja në mes nuk qëndron më, pra karon pjesa e os në fjallën gjithë. Do të kishim strukturën tjetër dhe në të do të mërnim kurë kund. Edhe këtu e njëjta gjendot. Bie oja e fjallës kurë dhe gjendet dhe kryohet fjalla e re kurë kund. Qëfar do të kishim në kryimin e një fjallë tjetër mohore dhe do të kishim kurë kush. Kur është një fjalë më vete, kush është sërish një fjalë më vete, tek ato bashkohen bashkë për të krijuar një fjalë të re në gjuhësi, bëhet kurrkush. Pra, thënë ndryshe, kurrkujt. Shërimet jepen në klapa për secilën ndërmjet tyre dhe do të theksoja që fjala kurrë shkruhet me r. Pra, me r të fortë, jo me r, me r. Me të dyja së bashku dhe ju e dini shumë mirë që gjuha shqipe, ka disa gërma të cilat janë bashkim të dy gërmave, si që është r, th, dh, u, n, e kështu me radhë. Do të kemi dhe do të shikojmë me kujdes si fjalët pohuese. Fjalët pohuese, gjithandej, gjithkund dhe gjithkush, çfarë janë? Si dhe fjalët mohuese,
askund, askush, kurrkush, kurrkunde të tjerë, shkruhen gjithnjë bashk. Të gjitha këto fjalë, qoftë fjala po, fjalët pohuese në shtyllën e parë, dhe qoftë fjalët mohuese në shtyllën e dytë, kanë një parametër dhe një detyrim në shkruarin e tyre të drejtë shkrimit të gjuhës shqipe. Ato shkruhen bashk, askush, bashk, kurrkush, bashk, kurrkund, bashk. Si fjalë të veçanta ishte kurrë dhe kund, por e vetmja fjalë është kurrkund dhe ë nuk ka. Shkruhen bashk edhe fjalët pohuese, gjithandej, gjithkund dhe gjithkush. Pra, kjo është një rregull që duhet plotësuar në gjuhën shqipe dhe në drejtë shkrimin e bukur të saj nga ana juaj infletore dhe në veprimtaritë që kryeni. Do t'ju jap disa fjalë të cilat të dhëna në tabelë do t'ishin. Bashko fjalët e dhëna dhe kryo me to qoftë fjalë pohuese dhe fjalë mohuese. Fjalë pohuese dhe mohuese si një fjalë të vetme. Pra në kolonën e parë ju janë dhënë fjalë të veçanta, të cilat tek bashkohen nëpërmjet mbledhjes dhe ju e dini që tek ne kryejmë mbledhje në matematik, do thotë që del një rezultat dhe rezultati është shuma. Në këtë rast rezultati i mbledhjes së dy fjalëve do të jetë një fjalë vetme që do të bëjmë kujdes ku. Do të bëjmë kujdes në shkrimin e saj të sakt të gjuhës shqipe. Dhe fjala e parë është gjithë dhe plus andej. E dyta është gjithë dhe plus kund. E treta është gjithë dhe plus kush. As dhe plus kund, kurrë dhe plus kund, kurrë dhe plus kujt, as dhe plus kush. Shikoni me kujdes. E mbani mend çu thash lidhur me atë on, çfarë bën ajoja? E bëra dorën. Çfarë bën ajoja? Bie. Dhe tek bie si do të krijohej fjala e vetme ndërmjet bashkimit të fjalëve gjithë dhe plus andej. Po gjithë dhe plus kund. Çfarë bën ëja? Atëherë ndjekim dhe shikojmë me kujdes në përmjet shigjetës, mënyrën si si menaxhohen bashkimi i fjalëve të dhëna në tabelën e parë, në rezultatin e saj, pra në menaxhimin e tyre të strukturuar. Gjithandej, karon oja dhe janë shkruar bashk. Gjithkund, karon oja e fjalës gjith dhe janë shkruar bashk. Askund, janë bashkuar të dyja. Shkurt, po të ishte një profesioniste e mirë, do të thosha, janë salduar. Janë salduar fjalët në gjuhën shqipe. Janë bashkuar duke patur parasysh një rregull drejtshkrimor në të. Kurrë kund, edhe kjo është salduar, por tek është salduar si fjalë, tek është grupuar si fjalë, oja karon dhe menaxhohet e shkruar e vetme kurrë kund, kurrë kujt dhe askush. Të dashur voglush. Isha apo jo e kuptuar deri në këtë moment? Bie ëja kur është element i fjalëve dhe ndodh që. Të tjera të shkruhen të bukur-bukur së bashku me njëra tjetrën. Do të kemi dhe do të shikojmë. Do të kemi dhe do të shikojmë drejtshkrimin, pra do të drejtshkruajmë së bashku si duhet fjalët pohuese dhe mohuese si një fjalë vetme. Zgjidh fjalët e shkruara sakt, ju janë dhënë disa fjalë? Njëra pas tjetrës, dhe ju është dhënë dhe një gjë e bukur. Një buzë qeshje. Keni harruar që unë ju them unë dua përjetësisht voglush të lumtur. Pra, shenjëzaj të lumtur, ndodhë që në klasa ne vendosim tik, vendosim kryq, unë zjedh të vë një emocion të lumturis. Tik po ju lë tabelën dhe dua ta lexojmë ato së bashku një nga një, fjalët e shkruara sakt, qoftë ato pohuese dhe qoftë mohuese, por tek janë fjalë të vetme, do t'i vendosim tek është e shkruar sakt emocionin ton pozitiv, pra lumturin ton. Ti marrin fjalët një nga një dhe tek i marrin fjalët një nga një, unë kërkoj që ju të shikoni grafikon e mënyrës së të shkruarit të tyre. As njëri janë shkruar veç. Kurrë është shkruar. Askush. Ndiqmani. Kurrë kush. Asnjë. Marim. Asnjëri. Asnjëra është tjetra. Kurrkund është fjala tjetër. Ndiqni me kujdes tjetrën. Kurrë gjë. Kurrë gjë. Dhe kurrë kujt. A patët ko,
Jam e bindur që ju lash aq kohë sa ju të menaxhoni dhe të gjeni cilët janë shkruar sakt, si fjalë pohuese dhe mohuese, por fjalë vetme e tillë. Le të fillojmë me të parën. Asnjë është shkruar sakt. Ku po shkon busqeshja jonë? Tek kurrë. Dhe kurrë është një fjalë mohuese dhe është shkruar sakt në shqipen tonë. Marim askush. Është shkruar sakt apo gabim si mendoni? Dhe jam e bindur që të tërë keni thënë vëre, vëre, vëre lumturinë e radhës së shkruar sakt. Marim tjetrën. Kurrkush. Kurrë kush. Ta shtyp. Do kemi apo jo lumturinë në këtë fjalë? Si mendoni? Nuk ka. Nuk ka lumturi, se nuk është shkruar mirë, por po e heq. Asnjë. Po këtu do kem të lumtur. Veç e veç. Nuk kam, unë e shtyp, por nuk del. Atëherë ku do të kem tjetër lumturi? Ndiqni fjalën e parë. Asnjëri. Dhe op, lumturia erdhi. Pra është shkruar sakt si një fjalë vetme dhe si një fjalë vetme tek është shkruar sakt në gjuhë si e meriton ta ketë busqeshjen. Asnjëra do të ketë busqeshje apo jo? Po? Apo jo? Veç e veç. Jo, nuk mund të ketë. Nuk mund të ketë, po kur kund, ka që ka. Ka që ka dhe është shkruar sakt sepse nuk është ëja në mes. Dhe duke mos qenë ëja në mes, është fjalë që e meriton të plot busqeshjen, para e meriton të plot vlerën e saktësisë së shkruar në shqip. Ku do ta vija busqeshja në radhë? Ju ku do ta vinit? Do ta vinit tek kurrgjë apo tek kurrkujt? Tek kurrgjë apo tek kurrkujt? Si mendoni? Do ta vinit? Mendoni dhe shohi me kujdes. Do ta vinit tek kurrkujt dhe në qofse vutë rëm vura një shenj. Emocion pozitiv do t'ishte edhe kjo shenj dhe bravo, ti e vura aty ku duhet. Pra fjalët e shkruara sakt në bazë të busqeshjes dhe në bazë të rregullave drejtshkrimit të gjuhës shqipe, qoftë ato fjalë pohuese dhe qoftë ato fjalë mohuese do t'ishin kurrë, askush, asnjëri, kurrkund. Këto janë fjalët plus dhe fjalën e fundit kurrkujt. Marim dhe menaxhojmë në slajdin tjetër. Do të shohim me kujdes pamjen e radhës dhe menaxhimin e ushtrimit të radhës dhe ne do të kishim. Kam përdorur në dy gjyra, të kuqen dhe të gjelbrën. Me të kuqe ju do të nxirrni dhe do të shikoni në tekstin e dhënë fjalët pohuese dhe me të gjelbër fjalët mohuese. Tek ju është dhënë foto. Jemi në parkun e qytetit në cilin unë jetoj i Tiranës. Parku i liçenit ka marrë mrekullinë e tij të gjelbërimit dhe harmoninë e ngjyrave. Zërat jo vetëm të zogjve, po dhe tuaja të voglush. Dhe të kështë dhënë një stole aty mund të qëndrojnë të ulur gjyshri gjyshet në natë. Tek lexojnë një libër ose kanë kontakte dhe biseda virtuale ose njerëzore me miqtë që kanë ardhur. Por ju voglush mund t'jeni duke luajtur me miqtë tuaj ose me ata të zënërishtas tek luani në parkun e liçenit. Çfarë do t'jepet në këtë tekst dhe çfarë do duaj? Do duaj që ju të gjenit në të fjalët pohuese, t'i bonit ato me të kuqe dhe fjalët mohuese me të gjelbër. Teksti është: pranvera erdhi. Gjithkund duken gjurmët e saj. Askund nuk duket më ngjyra e dimrit. Gjethet e pemëve kanë lulëzuar nga do. Gjithkush kënaqet me ngjyrat e bukura të pranverës. Askush s'mbetet pa shijuar parqeve bukurinë e saj. Pranvera të ka zbritur, të ka ardhur, të ka lulëzuar, tek na ka dhënë ngrohtësi, na ka bërë dhe të dalë nga shtëpia, dhe të ndjekim me entuziazëm jetën në parqe dhe në ambient e majër të pastër. Të gjithë këti teksti, do të gjenit njëra pas tjetrës fjalët me të kuqe të cilat do të ishin fjalët pohuese dhe fjalët me të gjelbër të cilat do të ishin fjalët mohuese. Dhe tek do të rilexoni dhe njërë tekstin do të shikoni ta pasapi dhe përzgjedhni. Gjithkund duken gjurmët e saj. Fjala gjithkund është pohuese si fjalë apo është mohuese? Kjo ju takon juve. Askund. Pohuese apo mohuese? Dhe nëse do të ishte pohuese, do ta bënit me të kuqe,
nëse ishte mohuese, du ta bonit me gjelbër. Gjithkush, pohona apo mohon? Folëm në veprimtarit e më parshme dhe besoj se I kuptuat se cilët janë dhe se si ndaheshin fjalët, qoftë në pohuese dhe qoftë në mohuese. Nëse do t'i hidhnim syrin tekstit dhe do të shikonim se si do t'ishte ai I realizuar në përsos mori do të kishim gjithkund. Nga do, gjithkush, nuk bëjnë gjë tjetër vetëm se janë fjalë përforcuese, por që janë pjesë pohuese. Pra dhe pse përforcojnë fjalin, ato e përforcojnë ato në drejtimin e pohimit, pra të pohimit të plot. Kurse tek thamë me të gjelbër dhe me të gjelbër janë fjalët askund dhe askush, duke qënë fjalë mohuese. I mohojnë kuptimin fjalis dhe I japin asaj emocionin e saj të radhës. Askund nuk mund të gjendet ose të duken gjyrat e dimrit. Pra, ka ardhur pranvera dhe normal tek vjen pranvera, elementet e saj janë pjesë përbërëse. Do të kishim dhe do t'ju jepja për detyrë shtëpie. Sërish ju kam përdorur të kuqen dhe të gjelbron me një synim. Ju do të shkruani tri fjalë pohuese dhe tri fjalë mohuese, pra, kujdes në shkrimin e tyre. Kujdes kur të jetë kur kund apo kur kund. Dhe do të jetë sepse joja e bëtë dorën të tërsion, bie. Dhe me këto fjalë që ju do të zgjidhni një qoftë tre të pohueses dhe qoftë tre të mohueses, do të kryoni fjalime to. Ini kreativ në fjali dhe t'jeni të bindur që detyra do të realizohet. Është një nga ato detyra që ju shpejt e shpejt e realizoni dhe të kështë pranverë, me vrap shkoni për të luajtur dhe me vrap shkoni për të argëtuar. Detyra e shtëpis do të kishte fjalët. I nxora dhe ato sërisht. Jo për t'ju ndihmuar juve, po për t'ju thonë që kujdes në shkrimin e saktë, gjithandej, gjithkund, gjithkush, askund, kurrkund, kurrkujt dhe askush. Ska ë mesore. Aty mos gaboni. Aty mos gaboni se tek është fjale vetë me mund të jetë, por tek bashkohet me një fjale tjetër, ajo ëja bie. Faleminderit. Ju dua të tërve si djemë dhe vajza të gjithve të lulëzuar, të shkathët të lumtur dhe të realizuar. Kalofshi bukur dhe shëndet të plot. Miru pafshim.